Me ble kohë edhe 2 orë e gjysë kanë metë. Çfarë Po. kohë me ble? Tash, nëse, nëse sot nuk ka kandidat për në votim për president, pre, e, zonja Osmani, në vend që me marrë një vendim ose një dekret mas orës 2, Po çfarë skenari? Po unë s'pe di cili është skenari i tyne, po është skenari është që sot do të thonë mos me zgjedh mos me zgjedh presidentin, plus me lyp me Kjo Shkojmë skenari. zgjedhje, Sigurisht. zgjedhje shkojmë mas 2 orë e gjysë. Jo, sigurisht Jo ka me nuk e pas. zgjedhin. Kush A po bëmi thotë sa- që a bëmi zgjedhin? sa- Zgjedhje shkojmë mas 2 orë e gjysë. Jo, nuk Po jo, shkojmë. be shkojmë o, ky. Dikush po do të më sonte. shpall ato. Qysh nuk shkojmë A zgjedhje. mund t'i bre. shpall nesër presidenti? Mas 2 orë e Ajo gjysë mundet shkojmë me shpall. zgjedhje. Mundet po pas President, jo mundet? presidentja mundet me shpall zgjedhjet nesër, mirë po nëse sot i ka dërguar amendamentet këtu. Ajo po shihet që nuk është e interesuar me shpall zgjedhjet nesër. Po se vetë, o s'vetët ajo, kushtetuta vetët. Jo, Po, si po, vetët, jo, ajo presidenti. Presidentja do të më shpall zgjedhjet. Po kushtetuta i thotë dush me shpall, nuk e vet as presidentin, as kërkën hiç, as Donald Trumpin, as Kushtetuta- Zgjedhjet nuk mund të Kushtetuta i shpall. brenda kuvendit. Që ajo kompetenca asaj, po Ajo ja, mund- keno, ajo nuk po don. Nuk po don, po vetë. vetë Kjo sot. një pak Po njëri. se Me vet kushtetuta Fal. apo don as Ky- po don. ky është një Kushtetuta pak.